gënjyomi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministri i Punëve të Jashtme i Maqedonisë së Veriut është zyrtarisht kandidat i Bashkimit Demokratik për integrim për postin e presidentit të Republikës. Lajmi u konfirmua përmes një video mesazhi të shpërndar nga kryetari i BDI-s Elia Meti në rrjetet sociale. Thirrja e kryetarit të BDI-s është për unitet, për t'i thënë sipas tij jo Rusisë, po Europës. Bujarje ka dëshmuar veten në skenën vendore dhe ndërkombëtare dhe ka gadhnjuar në betejën kundër Rusisë, si dhe ka qenë pjesë e ekipit tonë për ndryshimin e kushtetutës, antarësimin e NATO dhe nisjen e negociatave për antarësimin në Bashkimin Evropian, deklaroi Ali Ahmeti, duke cilësuar Rusinë si kërcënim serioz për gjithë botën. Pak para zgjedhjeve, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti propozoi ndryshimin e kushtetutës Maqedonisë së Veriut. Pjesë e paketës së ndryshimeve sipas tij është caktimi një posti si zëvendës president. Krahasaj, Ali Ahmeti propozon që kreu i shtetit të mos zgjidhet më me votim të drejtë për drejtë, por përmes votës së deputetëve. Vetëm në këtë mënyrë, sipas tij, Maqedonia e Veriut mund të ketë president konsensual. Kam besuar atëherë dhe unë sot besoj dhe presidenti në mos sot nesër do të jetë edhe shqiptar në Republikën e Maqedonisë. Sipas Ahmetit, me votën ndaj BDI-s në zgjedhje do të mundsohet hapje kushtetutës, realizimi i marrëveshjes me Bullgarinë dhe zhbllokimi i integrimit të vendit në Bashkimin Evropian. Kreu i BDI-s deklaroi se kjo forcë politike nuk do të jetë pjesë asnjë qeverie të ardhshme e cila nuk do të pranonte ndryshimin e kushtetutës së Maqedonisë së Veriut. Via tona dihen botërisht. Çdo subjekt politik që konteston marrëveshjen paqësore të Ohrit, që konteston marrëveshjen për qindësi të mirë, që konteston marrëveshjen e Prespës, që konteston pavarësinë e Kosovës, me ne nuk mund të ketë dialogim. Ndërsa kandidati i opozitës shqiptare për president në Maqedoninë e Veriut Arben Taravari deklaroi më herët se për herë të parë kandidati shqiptar do të mund të shkojë në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Duke prezantuar platformën presidenciale, kandidati Taravari deklaroi se do të synojë forcimin e demokracisë konsensuale. Do të synojë që hapja e ardhshme kushtetutës të përfshijë tre elementë: futjen e bullgarëve dhe pakicave të tjera në kushtetutë, heqjen e 20% që përcakton gjuhën shqipe, zgjedhjen e presidentit në kuvend e jo më përmes zgjedhjeve. Krahasaj, Taravari ka bërë ftesë publike për shqiptarët e BDI-në që të mbështesin vizionin dhe kandidaturën e tij. Kandidati i opozitës shqiptare për president në Republikën e Maqedonisë së Veriut Arben Taravari zbulon ofertën e BDI-s për betejën e ardhshme parlamentare dhe presidenciale. Ish kryetari i Aleancës për Shqiptarët deklaroi se ka patur më të lehtë bashkëpunimin me BDI-në nëse do të pranonte koalicionin. Çfarëdo që të kërkoja dhe kandidat për president, edhe kryeministri i parë shqiptar, nëse do ta bëja atë kërkesë do të realizoj, deklaroi Arben Taravari. Thirrja ish kryeut të Aleancës për Shqiptarët është që gjitha partitë opozitare të bëjnë bashkë në një front. Partia Alternativa e Maqedonisë së Veriut kritikoi qëndrimin e mbajtur nga Bashkimi Demokratik për Integrim për kandidatin e mundshëm nga kjo forcë politike. Ende pa u shpallur publikisht, nënkryetari i Alternativës Amir Elezi kritikoi kandidaturën e mundshme të ministrit të Punëve të Jashtme për president të Republikës. Ndonse është e drejtë e tyre që të kandidojnë këtë duan, ajo që duam ta vëmë në spikam është se ky kandidat nuk i përfaqëson shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. I promovuar si ministri i parë shqiptar i punëve të jashtme në vendin tonë, ai po e mbyll mandatin pa bërë asnjë një vizitë të vetme në Republikën e Kosovës. Në kohën që atje shkuan gati të gjithë politikanët Maqedonas, bile edhe disa politikanë sërb që veprojnë kundër regjimit të Vučićit, ai që kur nuk gjeti fuqi dhe arsye për të shkuar në Kosovë, është vetëm Bujar Osmani. Një tjetër kandidat i propozuar nga opozita shqiptare është Arben Taravari, ish-kryetari i Aleancës për Shqiptarët. Partia më e madhe në pushtet në Maqedoninë e Veriut, LSDM, do të prezantojë në fund të muajit kandidatin e saj për president. Kryetari i saj, Dimitar Kovacevski, tha se kandidati do të ketë mbështetjen e gjithë partnerëve të koalicionit. Megjithatë, ai nuk mohoi se BDI-a mund të ketë kandidatin e saj për kreun e shtetit. BDI ka opsion ose që ta mbështesë kandidatin për president që ne do të propozojmë, ose do të kandidojë me kandidatin e tyre për president. Ky është vendimi i partisë së BDI-s, deklaroi Dimitar Kovacevski. Aktualisht opozita shqiptare ka ofruar Arben Taravarin si kandidat për president të Maqedonisë së Veriut. Ambasadori amerikan në Shkup deklaroi se është e rëndësishme që qytetarët të dalin dhe të votojnë më 8 maj sepse është e rëndësishme që të zgjedhin kandidatët që besojnë se do t'i çojnë në të ardhmen më të ndritur të këtij vendi. Angela Aguilera deklaroi se sfidat me të cilat përballet Maqedonia
janë shumë më komplekse se sa pro këti apo pro ati. Nuk bëhet fjalë për një zgjedhje të vetme, ka shumë çështje për cilat besoj se qytetarët e këtij vendi duan të dëgjojnë zgjedhje dhe të shohin veprime. Pjesa interesante e kësaj është se ne kemi zgjedhje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe këtë vit, siç e dini, gjithmonë do të ketë kandidatë që do të punojnë për të krijuar një midis kaotik që nuk adreson çështjet reale, deklaroi Angela Aguilera. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kandidati opozitës shqiptare për president në Maqedoninë e Veriut, Arben Taravari, u shkarkua nga drejtimi i Aleancës për Shqiptarët në mbledhjen e Kongresit të jashtëzakonshëm. Vendimi u mor me 591 vota pro. Në krye të partisë u rikthye Ziadin Sela. Merët ishte i larguar nga drejtimi për shkak të rezultateve të partisë të zgjedhje. Vendimi për shkarkimin e Taravarit erdhi pas kritikave për pozicionimin e Aleancës në zgjedhjet e ardhshme. Mbështetësit e Ziadin Selas kërkojnë daljen si parti më vete në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërsa Taravari kërkoi rreshtimin për krah fondit opozitar me qëllim maksimizimin e votës opozitare dhe largimin e BDI-s nga qeverisja. Më njëherë pas rimarrjes së mandatit të kryetarit, Ziadin Sela u tregua kritik për mënyrën e drejtimit nga paraardhësi. Ai shpreh shqetësimin sepse Aleancës për Shqiptarët sot i mungojnë kauzat për të fituar zgjedhjet. Ziadin Sela kërkoi që të vendoset edhe një herë theksi tek problematikat e shqiptarëve dhe jo tek çështjet dytësore që diskutohen në tryezat e drejtuesve të partisë. Ne kemi shkuar gjithandej dhe u kemi thënë shqiptarëve na jepni votë se duam për pushtet. E duam për të avancuar të drejtat e juaja dhe për t'i bëtë barabartë shqiptarët. Këto të cilët sot që janë pak, vetëm me gishta mund numrohen dhe që kanë manipuluar me muaj të tërë, në emërtimin duke thënë të pavërteta, më shushurisnin dhe më vesh dhe më thonin mos kryetarët se nuk marim vota në këtë formë. Të gjithë janë ftyra familjare që ju shofë sot këtu. Në fillime tona dhe ato rrugtime tona, lagjem lagjem, fshat në fshat, shofi sufi, nexhëm, e shof cebon, shpendin, dullën, e shof diasporën. Tha Ziadin Sela në fjallën e ti para Kongresit Aleancës për Shqiptarët. Nuk kanë munguar dhe reagimet e mbështetësit e Arben Taravarit nga Aleanca për Shqiptarët. Përmes një deklarate të shpërndarë për media, thuhet se Kongresi është i jashtëligjshëm. Mbështetësit e ish-kryetarit Taravare listuan manipulime dhe falsifikimet paraprake që sollën deri në këtë kongres duke vendosur në krye përbërjen e komisionit statutor të partisë. Nga Aleanca për Shqiptarët, mbështetësit e Taravarit paralajmërojnë se falsifikimet do të kenë pasojë ligjore, pasi vetëm kryetari i partisë mund të propozojë emërimin apo shkarkimin anëtarëve të komisionit statutor. Sekretari i përgjithshëm i Aleancës i bëri thirrje kreut të saj Arben Taravari që dorëzoi vulat e partisë, pasi për ta janë shumë të rëndësishme. Sipas Krenar Logës, oferta që Taravari ka marrë nga Lidhja Evropiane për Ndryshim nuk është më e madhe se 5 deputet. Ndërkaj sa i përket koalicionimeve me partinë sa performuar, të Arjanit Hoxhës dhe Lëvizjen Popullit të Skënderet Xhepit, Loga tha se këto tema akoma nuk janë diskutuar. Sipas tij në fuqi mbetet vendimi i kryesisë qendrore që do të shkohet më vete në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe presidenciale. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut akuzon Bashkimin Demokratik për Integrim se ka shpenzuar fonde që mund përdoreshin për investime në infrastrukturë për ndërtimin e softuerëve për kazino. Ardian Demiri nga Lëvizja Vlen deklaroi se 6 milionë euro të shpenzuara për të forcuar dhe më shumë industrinë në kazino përmes softuerit do të ishin 6 milionë euro më shumë për software për student, për digitalizim të arsimit pa libra, për abilitimin dhe më të madh të çarshisë. Ne i rikujtojmë edhe një herë publikisht se 6 milion euro të shpenzuara për të forcuar edhe më shumë kazino industrinë përmes softverit për rush e kumbulla do të ishin 6 milion euro më shumë për softver për student, për digitalizimin të arsimit pa libra, për rehabilitimin edhe më të madh të qarshisë, për ndërtim rrugësh, qerdhesh, shkollash, bibliotekash, qendrash kulturore e të ngjashme. Opozita shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut deklaron arritje një marrëveshje me kryetarin e kuvendit Jovan Mitreski dhe koordinatorët e grupeve parlamentare për votimin më 28 shkurt të anëtarit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Deputeti Lëvizjes Besa, Fadil Zendeli, tha se 28 shkurti mbetet një datë e sigurt. Ka qenë një pozitiv që anëtari ynë në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve ka shkuar në Komisionin Parlamentar për Zgjedhje dhe Emërime. Është një pozitiv, tha Fadil Zendeli. Ai tha se nuk pret ndonjë vështirësi apo problem me votën e kandidatit të tyre. Abdush Demiri për antar të ri të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve.
Zhbllokohet në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut ligji për mediat. Komisioni për Çështje Europiane procedoi ligjin në seancë plenare, megjithatë jo në versionin që ishte dakorduar me përfaqësuesit dhe shoqatat e mediave. Ligji parashikon ndarjen e 0.1% nga buxheti i shtetit që do të kap vlerën 0.1% për fushata shtetërore të porositura nga institucionet që do të kenë qëllime edukimi ose informimi. Komisioni për Çështje Europiane në versionin final vendosi që televizionet shtetërore me transmetim tokso do të marrin vetëm 40% të këtij buxheti. 40% po ashtu do të marrin dhe televizionet e niveli shtetëror që transmetojnë nëpërmjet operatorëve elektronik apo formave satelitore. 15% parashikohet të ndajnë për televizionet lokale dhe rajonale dhe 5% për radiot. Mjetet e marrën nga fushata shtetërore në nivel shtetëror sipas propozimit, mjetet i shfrytëzojnë për digitalizimin dhe avancimin e procesit të punës, si dhe për përmirësimin e standardit dhe kushteve të punëtorëve mediatik. Aktualitet. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Alat Xhaferi i konsideron histori të mbyllura kërkesën për revokimin e ligjit për amnisti të vitit 2011 dhe ndjekjen penale të 4 rasteve të Hagës. Pas vizitës në konviktin studentor në Tetov, Xhaferi tha se në kuadër të legjislacionit puna ka përfunduar. Të premten Partia Lidhje Demokratike dorëzoi në gjykatë kushtetuese nismën preqjen e pengesave ligjore për hetimin e rasteve udhëheqja UÇK-s, liçeni Likovës, Vareza dhe Neproshten dhe punëtorët e Mavrovës. Kufiri mes Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut në rrugën që lidh Prizrenin me Tetovën do të jetë në mesin e tunelit. Për Klan Maqedoni, drejtori i ndërmarrjes publike për rrugën deklaroi se rruga ka një tunel të përbashkët me gjatësi 6.2 km. Po është pasi që kemi të bëjmë me një tunel të përbashkët, ishte domosdoshmëri që ne të kemi një projektues të përbashkët të tunelit. Por atë arsye edhe kemi bën edhe një nënshkrim marrëveshje në mes Ministrisë së Transportit të Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Ministrisë së Transportit nga Republikës së Kosovës, me të cilët kemi parapa të gjitha procedurat për zgjedhjen e një kompanie për projektim. Krasaj, ai deklaroi se do të vazhdojë dhe projekti autostradës Kërçov-Or, ndonse vlerësoi si më të keq ndonjëherë. Është parë se nuk kemi shumë linje të parapamë në projekt. Nuk është projektuar ashtu si duhet tuneli 2 km, nuk janë të projektuar ashtu si duhet pjerësit e rrugës, nuk është projektuar shumë rrugë paralele dhe rrugë të qasjeve të banorve të cilët janë shkëputur nga të gjithë infrastruktura rrugor. Denjon Mejdani dekretohet nga presidenti Bajram Begaj si ambasador i jashtëzakonshëm dhe fuqi plot në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Më herët gjatë një seance të Komisionit për Politikën e Jashtme të zhvilluar online, në fjalimin e tij, Denjon Mejdani u shpreh se marrëdhëniet mes dy vendeve do të vijojnë të ndikojnë në lehtësimin dhe përmirësimin e jetesës. Marrëveshjet e nënshkruara mes dy qeverive jo vetëm kanë institucionalizuar më tej marrëdhëniet tona, por kanë ndikuar dhe do të vijojnë të ndikojnë ndjeshëm në përmirësimin dhe lehtësimin e jetesës së shtetasve tan, u shpreh Mejdani. Këtë post më herët e ka mbajtur Fatos Reka. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.